Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Zbulojë të receta si të pastroni zorën e trash vetëm me dy përbërës, do befasoheni. Disa nga pastrimet më të njohura kanë përqëllim dhe toksin e zorës të trash dhe eliminimin e ashqitjes të mbetur në zorë. Pastrimi i zorës të trash trajton simptomat e lodhjes, dhimbjet e kokës, mungesës e energjisë dhe shtimit në peshë. Eksistojnë gjithashtu prova se sistemi ju në nervor preket nga zora dhe për këtë arsye. Eliminimi i ashqitjeve të tej për të andë zorën e trash, ose më mirë pastrimi, mundet që të ketë përfitime pozitive të cilat përfshinë një gjëndje mendore të përmjërsuar dhe sistem imun të fort. Një detoksit trupit është një mënyrë për të hequr qafet të gjitha pa pas tërtit të cilat kryohen bitë, dhe detoksifikimi i trupit që në një mënyrë jetese mjaft të shëndechme. Për këtë arsye, ju do të jeni në gjëndje që të luftoni së mundjet të ndryshme. Së e vazhdueshme janë zakonisht akumulimi të toksinave në trup, të cilat ndër të tjera, silin akumulimin e fekaleve për shkak të ushqyërje së dobot dhe stresit, fuqia shëruese e uthullës së molës, ajo gjithashtu përmban vitamina, minerale dhe kalium të cilat ndihmojnë në procesin e spastrimi dhe në lëvizjen e zorëve. Përveç kësaj, uthullaj e molës gjithashtu përmban shumë vitamina dhe është një antibiotik natural që mbështet sistemin tuaj imunitar dhe për të luftuar mikrobet, bakteret e huaja dhe ndihmon në parendalimin e viruseve të cilat mundën të lindin. Pastrimi i zorëve me u thomole dhe me mjalt. Këtu do të gjeni një nga pijet më të mira e cila mund të realizohet në kushtë shtëpije. Rekomandohet që të pihet gjdo mëngjes për të pastruar zorën e trash dhe për të filluar ditën e balancuar dhe të freskët. Valoni në një e një të katër të litë rujë, shtoni dë lugë u thëllmole pastaj një lukë gjele me mjalt. Kjo gjithashtu do t'ju ndihmoj të eliminoni gjithashtu tërstisht të gjitha pa pas tërtit. Probleme me zorën e trash, jasë si ta pastronja të pas të dhe një dhimbje. Problemet me zorën e trash po bëhen gjithë një e më shqetësuese në ditët e sotme. Së mundit e zorës të trash që si pas statistikave ka marrë më shumjet njërzish, shkak për këtë po bëhen ushqimet e thata, që të gjithë njërzit konsumojnë në të gjithë botën. Herë pas të ere, e trash duhet pastruar dhe jo të gjithë njërzit kanë mundësti për të paguar për të bërë këtë pastrim. Këtu në do t'ju njohi me një metodë naturale të pasur me fibra dhe me vlera ushqyeste që përveç se e zgjithë këtë problem, ju ndihmon ju që të humbisni edhe peshen. Deri në 9 kg në vetëm 3 javë. Për bërsti që juve do t'ju duhen janë një lukë gjelle fara liri, një molë, një lukë gjelle fara qia dhe një lukë gjelle me mjalt dhe një fil me uj. Për gatitja, lajni molën mirë dhe më pas prijini në copat të vogla dhe largohi farat. Vendoste një ato në blender së bashku me ujnë dhe mjaltin. Lëreni diri sta të përfitoni një përzjerje homogene. Transferojni përzjerje në një gotë dhe më pas, hithni në të fara të qias dhe ato të lirit. Përzjeni mirë në mënyrë që përbërstit të kombinojnë plotostisht me njëri tjetrin. Këtë përzdjeri ju duhet që ta konsumoni njëherë në ditë për tre javresht dhe efektet e saj do të jenë të mahniqme dhe në humbjen e peshës. Duhet të përpicheni të shmang një ushimet të cilat përmbajnë shumë sheqer ose ushqimet të cilat janë të përpunuara. Duke pjerë një gotë me këtë lëngë, ju do të pastroni zorën e trash dhe do të humbisni në peshë. Duke folur për kaps lëg, diare dhe së mundit të tjera të shkaktuar nga keq funksionimi i zorëve, nuk është gjë e mirë, por duke ditur se si të shmang ato, janë shumë të dobishme. Në të vërtet, shmangja e këtyre problemeve mund të parandaloj probleme të rënda shëndetësore të shkaktuar nga një zorë toksike. Shikoni se që farë ndodhë në zorë nësë ato janë plot me toksina mungesa e vitaminave dhe ushqyesve të tjerë. Dobëstim muskulore, lodhje dhe energji të reduktuar, rritje pashpigueshme e peshës, gjumi i keqë, prezenca e parazitëve dhe baktereve, funksioni i keqë i zemrës, irritimin në mushkri, siç mund të shihni efektet e një zorë të sëmur, dikor në të gjithë trupin. Kjo është arsyeja pse ju duhet të bëni të sigurt se ajo funksionon mirë. Në të vërtetë, një person mesatar mund të ketë deri në 4 deri në 7 kg mbeturina në zorrën e tij pa qenë i shëndosh. Dhe kjo shumë rritet tek ata të cilët kanë ankth dhe alergji. Ushqimet jo të rregullta mundën gjithashtu që të shkaktojnë probleme me sistemin tuaj tretës i cili mundet të ndodhë në vite nëse nuk trajtohet në ko. Kjo është arsyeja pse është shumë e rëndësishme për shëndetin ton që shpesh të pastrojmë stomakun ton. Për këto ne do t'ju paracesim një pije shtëpiake e cila ka nevoj për përbërës minimal, jaste si t'a përgatisni, ju duhet një lukë gjengjefil organik. Një fil gjanë në lëngë molle, një dyta gotë ujë, dy lukë normale lëngë limonit të freskë dhe pak kripë gjelle. U dëzdimet, ngrohim uj në një tiganë dhe lëngun sa po të zdihet zvogëlojnë në zekhtësin. Pas taj shtoni kripën dhe përzdjeni dirë sa të shpërbëhet, pas taj vendos përbërstit e mbetur dhe përzdjeni mirë. Pini një gotë nga lëngu që mëngjes në stomakun bosh, stiguroni gjithashtu që të pini shumë mujë në dit. Si funksionon? Kripa do të aktivizoj largimin e toksinave dhe gjithashtu do të rrisë tretjen. Lëngu i molës do të aktivizoj zorë dhe gjengjefil dhe gjithashtu do të reduktoj fryerjen. Këtu do të mësoni dhe recetën e cila përveç se pastronë në zorë gjithashtu largon edhe gazdrat dhe fryërje e barkut. Për bërstit e nevojshëm që do t'ju duen për këtë recet janë, tre karota të më dha, një luk gjele me mjalt, një maj luke pluhur djegës ose piperi zi i bluar dhe një luk qaj me vaj u liri. Përgatitja, grije një karotën në një tast, Pas taj, shtoni përbërstit e tjerë, përzirë ato dheri sa të kombinohen dhe i lachit dhe mbelje zorëve është gati që ju të përdorni. Rekomendoj që të hani këtë përzirje në vënd të mëngjesit dhe është nevojshme të konsumoni ore pasës zgjimit. Në 10 dit me aplikim të regut, ju do të vëreni një përmjersim të madh dhe një ndje një lehtësie, në lëkurën tuaj, në barë po edhe në zorë. Ky ilaç është i njohur për një kohë të gjatë dhe është përdorur për problemet e zorrëve dhe në të njëjtën një kohë për zgjidhjen e problemeve të lëkurës. Ky ilaç do të zgjidh me sukses problemin e zorrëve dembele, fryerjes së barkut dhe gjithashtu largimin e gazrave. Mirë po duhet të dini se këto receta nuk kanë për qëllim të zëvëndësojnë i lachet e përshkruar nga mjeku. Para se të provoni këto receta të mjekstis alternative, ne ju sugjerojmë që të këshilloheni më parë me mjeku në tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë videon në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.